Pas një mini faze të shkurtër përgatitore, Teuta e Durrësit ka hyrë në javën e fundit të përgatitjeve të saj në kuadër të ndeshjes së parë të fazës së dytë të kampionatit kombëtar të futbollit, atë kundër Flamurtarit, që do të luhet këtë fundjavë në Vlorë. Kjo fazë e shkurtër përgatitore duket se ka shkuar mjaft mirë për Teutën, e cila ka qenë edhe aktive në mercaton e janarit duke afruar futbollist cilësor e me mjaft eksperiencë, si Kuli, Brahja, Çota dhe Stafa. Në këtë fazë, skuadra ka marrë ngarkesën e duhur fizike, pasi kampionati është ende i gjatë e kërkon një përgatitje të lartë për të përballuar atë me sukses. Lidhur me përgatitjet e skuadrës në këtë fazë dhe sfidën e parë kundër Flamurtarit, dy prej futbollistëve titullar të skuadrës, portieri dhe kapiteni Bledian Rizvani, si dhe mesfushori Bruno Dita, për Adrianet dhanë këtë opinion. Ekipi përgatitet ose përfundoi përgatitjen në fazën paraqitore që u bë këtu në Durrës. Jemi të kënaqur me kushtet edhe me stërvitjen që sapo marrum fazën paraqitore, me ardhjet e reja që është Kuli, Çota edhe Braje, jemi disi më mirë në gjitha repartet posaçërisht. Tashi që keni hyrë në javën e fundit të përgatitjeve, le të themi si po përgatit skuadra dhe stafi teknik këtë përballje pasi dihet që është një ndeshje e vështirë jashtëfushës me Flamurtarin. Ndeshja është e vështirë. Normalisht duke pa dhe Flamurtarin për vetë pozicionin që është pak më lartë se ne, edhe për blerën që ka bërë, është ekip për të marrë në konsiderat, një ekip që do vlerësu maksimum. Ne kemi gjitha shanset për me shku, për me bo një ndeshje të mirë edhe me marrë rezultat pozitiv. Besoj se i kemi gjitha mundësit. Faza përgatitore ka qenë mirë, kemi punu mirë, në ritme të larta. Tashi kemi fut javën e kampionatit. Shpresojmë ta nisim mbar vitin. Ku janë përqendruar kryesisht përgatitjet në këto ditë? Sot është dita e parë e javës fundit. Ke në planin më shumë ke vrapimet, ke fizike, po kemi punuar edhe me topin, edhe taktike kemi punuar të ndërthurara. Si shikoni ndeshjen e parë me Flamurtarin? Është vështirë, është. Na pritet ndeshje e vështirë atje. Kemi mblor. Shpresojmë ta nisim marrë vitin. Në fazën e dytë pritet një paraqitje shumë më e mirë e Teutës, ndryshe nga ajo e fazës së parë, ku Teuta nuk arriti të shfaqej në nivelin që pritej, e nga java në javë rrëshqiti drejt fundit të klasifikimit.